Prokurori i dhomave të specializuara në Hagë ftoi për të intervistuar ish luftëtarin në ushtrisë lirimtare të Kosovës Rahim Hashimin në cilësinë e të dyshuarit. Rahim Hashimi thotë se mund të jetë ftuar në Hagë për shkelje të disiplinës ushtarake apo të ikalim të autorizimeve ushtarake. Janë ftuar nga prokurori i dhomave të specializuara në Hagë për të intervistuar në cilësinë e të dyshuarit dhe duhet të parasitën para këtij organi me datën 9/4/2019 në Hagë, në Holandë. Pavarësisht votimit të padrejt nga ona deputetëve të Parlamentit të Kosovës për ligjin e dhomave të veçanta, unë do të përgjigjem pozitivisht ftesës dhe si rrjedhoj do të respektoj ligjet dhe kushtetutën e Republikës Kosovës derisa këto ligje janë në fuqi. Personalisht kam semi përfshirë në asnjë lloj krimi dhe as nuk kam një hori për ndonjë krim të kryer. Bazuar për mendimin tim në këtë, nëse kjo prokurori vepron drejt, hipotetikisht mund të dëshohem vetëm për shkeljen e disiplinave ushtarake dhe të kalimin autorizime ushtarake. Rahim Hashimi shtoi se nuk do të marrë avokat mbrojtës në këtë fazë, pasi sipas tij nuk ka arsye të justifikojë veprimet e luftës. Ndërsa kryetari i organizatës së veteranëve të luftës, Hysni Gucati, tha se megjithëse nuk e njohin gjykatën speciale, se cili duhet të përgjigjet ftesave për intervistim. Na dhe me ku e kemi deklaruar, këtë gjykatë nuk e njohim. E dim që është gjykatë e njëanshme pa drejt dhe aty se cili më në merë vendimin me që vetë. Po në mendoj që lufta ka qenë vetë vetive drejt edhe e pastër. Edhe unë mendoj që veteranët e ushtrisë do të thosë se do bëhen një veprim shumë mirë. Me të rëgu se ne nuk frigohen për drejtësia, nuk im punën drejtësisë, do t'i përgjigjëm çdo drejtësie që nafton, dhe shtu në mendoj që veteranët do të mbrojnë ato më të mirën në mundshme. Mbi 50 janë ftuar deri sot, mbi 50. Kështu që mbi 100 është e vërtetë që do të ftohen. Vetëm unë mpredh me sa kem informacione, është bukur madh numri i madh i tyre. Që do t'i morim ftesat. Ish luftëtarët e ushtrisë lirimtare të Kosovës që deri më tani janë ftuar nga prokuroria speciale në Hagë janë përgjigjur pozitivisht ftesës për intervistim. Për pos njërit ish komandant të njësi speciale të UQK-së Remzi Shala, i cili është arratisur.